U thye kjo që mbaj sfungjerin e pjatave, që të bëje, kam kaq vjet, sa do duroje, edhe bleva një të re, që thoni, të cilat inati im është si ti montoj. Shpresoj të mos jetë ndonjë gjë e vështirë. Do më thuash një copë e voçkël është, po këto të voglat zakonisht, kur shikoj që ka çelësa e vidha kështu, ma japin në nerva. Nuk do të qëndroj kjo. Jo, për së vrati e ka. Ha. Po ku duhet të vej kjo tani? Ku duhet ta vidhosum? Përdor anë edhe bënë, të vidhosësh cën dhe ën ja bën. Se që thot, edhe kaq vida të vogla që janë, vetëm po të thyej ndonjë thua. Të shkretët këta. Dalini se më duket se e bëra. Duhet të përdorim këtë kaçamakun e vogël këtu. Kështu arka vërdall. Wow! Po mirë, një vidë është tepër tani? Tepër të jetë. Do t'i vëmë edhe këtë të voçklën këtu. Wow! Wow, që bëra. Wow, zot, e kam qarë. E kam qarë fare.